Në Kosovë, përfaqësues të Shteteve të Bashkuara, institucioneve të Bashkimit Evropian dhe atyre financiare ndërkombëtare, i dhanë mbështetje sot një strategji të qeverisë së Prishtinës për sigurimin e furnizimit të qëndrueshëm me energji elektrike. Autoritetet synojnë që vitin e ardhshëm të fillojnë ndërtimin e një termocentrali të ri. Në të njëjtën kohë, po bëhen përpjekje për rritjen e shkallës së prodhimit të energjisë nga burimet e ripërtrishme. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonard Sheu. Autoritetet vendase ndërkombëtare në Kosovë bën thirrje sot dhuruesve ndërkombëtar që të mbështesin ngritjen e një sistemi të qëndrueshëm të furnizimit me energji elektrike në Kosovë. Këto komente u bën në konferencën për energji të qëndrueshme në Kosovë, e cila synon të sigurojë mbështetje për projektet në fushën e energjisë me theks të veçantë në burimet e ripërtrishme të energjisë. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha se qeveria e tij ka përcaktuar sektorin e energjisë si një sektor të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik dhe social të vendit dhe për këtë arsye ka hartuar një kuadër të qëndrueshëm ligjor në pajtim edhe me standardet evropiane. Bazuar në strategjinë e energjisë, qeveria e Kosovës është duke punuar drejt sigurimit të mjaftueshëm dhe të përballueshëm me energji elektrike për të gjithë qytetarët. Në këtë drejtim, rëndësie veçantë është duke i kushtuar ndërtimit të termocentralit Kosova e Re, rritjes së kapaciteteve transmetuese të energjisë elektrike veçmas me Shqipërinë dhe përmirësimit të rrjetit të shpërndarjes përmes investimeve që pritet të bëhen nga operatorët privat. Ndërkaq Ellen Goldstein nga Banka Botërore tha se udhëhecit e Kosovës duhet të zbatojnë një strategji afatgjate të ndërlikuar të reformës së sektorit të energjisë me të gjitha sfidat politike, sociale, ligjore, institucionale e teknike. They must really stay the course to provide energy that is accessible. Ata duhet të qëndrojnë në binaret e sigurimit të energjisë që do të jetë mjaftueshme me çmim të pranueshëm dhe e pastër, tha ajo, duke nënvizuar se Kosova do të detyrohet të mbështetet në energjinë e ripërtrishme dhe atë të përfituar nga qymyri për të siguruar furnizim të qëndrueshëm, por njëkohësisht duhet të ecur përtej termocentraleve aktuale ndotëse dhe të pafrytshme. Bashkërenduesi i Shteteve të Bashkuara për ndihmë në Evropë dhe Euroazi, Daniel Rosenblum, tha se mungesa e fuqizimit të qëndrueshëm me energji elektrike po pengon krijimin e vendeve të punës dhe rritjen afatgjate të ekonomisë së Kosovës. Ai tha se që nga viti 2005 nëpërmjet Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara kanë dhënë 50 milion dollar vetëm për sektorin e energjisë në Kosovë. I'm happy to announce today that over the next 5 years alone we plan. Jam i lumtur të kumtoj se gjatë 5 viteve të ardhshme planifikojmë të investojmë edhe 50 milion të tjerë për të vazhduar mbështetjen tonë në Këshillin të Ngushtë me Qeverinë e Kosovës dhe partnerët ndërkombëtar, tha ai. Autoritetet synojnë që vitin e ardhshëm të fillojnë ndërtimin e një termocentrali të ri për prodhimin e energjisë nga qymyri Linit. Krahas këtij procesi planifikohet edhe mbyllja e termocentralit më të vjetër në Kosovë. Autoritetet janë të bindura se do të tejkalojnë njëkohësisht edhe normat evropiane për prodhimin mbi 20% të energjisë nga burimet e ripërtritshme. Organizatat joqeveritare ndërkaq kërkojnë shfrytëzimin e burimeve të energjisë ripërtritshme dhe shmangin e burimeve ndotëse, por qeveria thekson se ato janë të kufizuara dhe me çmim më të lartë se sa energjia përfituar nga qymyri Linit. Deri në zgjidhjen e çështjes së sigurimit me energji të mjaftueshme, Kosova do të vazhdojë të përballet me vështirësi dhe të varet nga prodhimi i termocentraleve të vjetra që nuk sigurojnë dot energji të mjaftueshme për vendin, janë të dëmshëm për mjedisin dhe detyrojnë qeverinë të investojë në importe të shtrenjta. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.